أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Të falenderojmë Allahun xhaleshanuhu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin tonë dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët e drejtë dhe të sinqertë deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Elus Allahun xhaleshanuhu që neve të japi mirësi dhe begati në këto minuta që rrim së bashku, edhe të përfitojmë sa më shumë për këtë jetë, që të na shkruaj ato sevape në ditën që do dalim përpara Allahut xhaleshanuhu. Elus Zotin që këto minuta që ne verim së bashku në japi begatin e ti, në hapi mendjen, të hapi zemën, në hapi shpirtin, edhe neve të në pasuroj zemën dhe shpirtin tonë me iman, me dritën e fesë të jamë. Neve kemi vazhduar disa tema që kanë bëjnë me dashurin për njëri tjetërin dhe me bazërin. Dhe më thënë është diçka bazëria dhe dashuria, diçka që e ka zbrit Allahu Xhaleshanuhu. Thënë që prej dashurisë për Allahun Xhaleshanuhu është pikërisht ajo, ose dashuria për Allahun Xhaleshanuhu është pikërisht ajo që i shtyn njerëzit ose besimtarët që të duan njëri tjetrin. Sot do trajtojmë edhe diçka tjetër neve, që ka të bëjë me dashurinë për profetin alayhi salatu wassalam. Çfarë lidhje ka dashuria për profetin me dashurinë për njëri tjetrin? Vëllezër të nderuar, ai i cili nuk e don profetin sallallahu alayhi wasallam, mos prit që të dojë muslimanët. Ndërsa ai i cili e ton shumë profetin alayhi salatu wasallam, pa dyshim që do heci sipas porosive të tij dhe do t'i dojë shumë edhe muslimanët, pra të gjithë besimtarët që besojnë Allahun edhe besojnë profetin sallallahu alayhi wasallam. Në hadith vërtet tek Imam Buhariu nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wallahi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi." Thot pasha atë në dorën e cilit të shpirti im, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, detohet në Allahun xhaleshan. Nuk do të jetë besimtar dikush për jush derisa unë të jem për të, pra vetë profeti të jetë për të më i dashur se sa babai i tij dhe se sa fëmia e tij. Ndërsa në një transmetim tjetër, nga Enesi radiallahu anhu, thot, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Nuk mund të jetë besimtar dikush derisa unë të jem më i dashur për të se sa baba, domthonë prindi i tij, fëmia i tij dhe të gjithë njerëzit që ka sipërfaqe e tokës. Atëherë, kur dalim tek dashuria për profetin sallallahu alaihi wasallam, ne kuptojmë nga këto dy hadithe që përmendëm, kuptojmë se ne duhet ta duam shumë profetin alaihi sallallahu alaihi wasallam. Duhet ta duam shumë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Atëherë dalim në praktik, domethënë në pika praktike se si përkthehet në praktikë dhe në veprime dashuria për profetin sallallahu alaihi wasallam. I kemi reduktuar në 4 pika, edhe pa u zgjat shumë që ti marrin mend, se ne kemi thonë që në këto mësime neve flasim shkurt edhe japim disa pika, disa argumente të qarta, qoftë prej ajeteve të Allahut, qoftë prej haditheve të profetit sallallahu alajhi wasallam që të mbahen mend. Edhe unë shpresoj që kaq sa themi, neve të mundohemi përveç që të mbajmë mend, të reflektojmë për veten tonë në radhë të parë, edhe pastaj të mësojmë atë edhe të tjerëve me lejen e Allahut xhaleshan, ose kjo është puna më e mirë, pra, të mësosh një hadith ose një ajet dhe t'ia shpërndash ose t'ia përcjellësh ose t'ia mësosh dikujt tjetër, duke ditë se je duke i mësuar dikujt pra një dritë ose një diçka shumë me vlerë që ati i bën shumë dobim këtij jetë. Belli wan ni walau aya. Përcjelli prej meje thot profeti sallallahu alajhi wasallam, qoftë edhe një argument vetëm, qoftë një ajet të Allahut, qoftë një hadith pra profetit sallallahu alajhi wasallam. Për gjërave që duhen bër ose që tregojnë që njeriu e don shumë profetin alajhi salatu wasallam, e para fare është ta'atu fima amara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Pra është bindja ndaj profetit alayhi salatu wassalam në atë që i ka urdhëruar. Ti thua unë dua profetin alayhi salatu wassalam dhe pastaj nuk bën ato gjëra që urdhëron profeti alayhi salatu wassalam. Ti thua që unë dua profetin alayhi salatu wassalam pastaj nuk bën ato gjëra të cilat i ka ndaluar profeti alayhi salatu wassalam. Ndërkohë që Allahu xhaleshanu shumë qartë azhë sqaroi këtë çështje në Kur'anin famlar dhe tha: "Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah."
Thuaj, Muhammed, nëse ato me të vërtetë duan Allahun xhaleshan, nëse ju e doni Allahun, atëherë ndiqmëni dhe më pasoni mua, thot profeti alayhisalatu wassalam, pra thuaj o Muhammed që të të pasojnë ty, që ti doje edhe Allahun xhaleshan ato. Pra gjithë çështja, edhe gjithë puna është që nëse ti e ndjek dhe e pason profetin alayhisalatu wassalam, atëherë kjo tregon që ti e don të dërguarin e Allahut. Kjo tregon që ti e don profetin alayhisalatu wassalam. Prandaj, edhe Allahu xhaleshanu o vlezër, besimtar, ja ka bërë haram, ja ka ndalu dikujt xhenetin e Allahut, vetëm se në përmjet rrugës së Muhammed Mustafa a.s. Në një prej të imeti, mas dërgimit Muhammed Mustafa, mas ju ka dërgu profeti a.s. para 1400 ca vjetë. E deri sa të ketë jetë e gjithë bota, mos mendoj njëri nga pasarësit ose do thënë nga njerëzit që kanë ardhur nga imeti i tij, do thënë që vinë mbas profetit sallallahu alaihi wasallam, mos mendoj se mund të hyjë në anjonin xhenet përveç se nëpërmjet rrugës së Muhammed Mustafa alaihi salatu wassalam. Ai i cili pretendon dashurinë e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk bën urdhresat e tij, edhe nuk largohet nga ndalesat që ai ka ndaluar, atëherë dashuria ti nuk është e vërtet, pra për është një pretendim. Poeti thot, ta asil ilahe, wa ente të zërëmu, ose të zërëmu, hubbehu, hadha le amri, fil qiasi bedihu, lo kane hubbu ke sadiqan le e ta'tehu, innel muhibbe li men juhibbu mutihu. Thot, ti thot pretendon se don Zotin thëmë, ndërkohë që ti e kundërshton atë, me të vërtetë, ky krahasim nuk mund të shkojë, pra dhe nuk është i vërtetë, sepse nëse ti do ta doje Allahun xhaleshanu ose do ta doje profetin, do t'ju bindi atyre, me të vërtetë ai që e don dikën i bindet atij. Keni pa juve njerëzit kur duan diçka ose kur duan dikën, ka një herë i bindën edhe qorrazi. Pra, a ka dashuri për Allah, a ka dashuri për profetin sallallahu alaihi wasallam, ku është bindja dhe ku është fakti? Me vepra që ti e don Allahun edhe ti e don profetin alayhi salatu wassalam. Allahu xhalla xhelaluhu thot Kur'an wa qalat il yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbahu. Tregon për disa grupe njerëzish të cilët kanë pretenduar edhe kanë pretenduar shumë. Edhe thot thanë çifutët edhe krishterët ne jemi bijtë edhe të dashurit e Allahut, e Zotit. Ne jemi bi edhe të dashurit e Zotit, thanë krishterët edhe çifutët, ndërsa Allahu xhaleshanu ja përgënjeshtroi këtë pretendim të tyre se nuk është i saktë, edhe është i pavërtetë, tha: "Kul fa'ima yu'adhibukum bidhunubikum." Atëherë pse Zoti juve ju dënon me mëkatet që juve bëni? Pra, nëse juve do të ishit të dashurit e Allahut, pse i bëni mëkate Allahut, dhe Allahu xhaleshanu juve ju dënon? Ndërkohë që një nga dietarët e islamit të Abu Sa'id al-Kharraz i thot një ditë nxënësve tij, a ka thot ndonjë ajet në Kur'an që tregon se i dashuri nuk e dënon të dashurin e tij, ose i dashuri e pason edhe ndjek të dashurin e tij? Heshtën që të gjithë derisa i thot këtë ajetin që sapo e lexuam, thot Allahu xhaleshanuhu dhe than çifutët dhe krishterët, ne dhe jemi bitë edhe të dashurit e Allahu xhaleshanu ose bitë e Zotit të dashurit e tij. Kul fali me ju adhibu kum bidhu nubi kum bel entum besharum mi men khalak. Pra juve jeni njërës si gjithë njerëzit e tjerë, mos rini duke pretendu kote dhe duke i mushmenjen vete se juve ju donë Allahu shumë edhe juve doni shumë Allahu, sepse juve po bëni shumë mëkate, nuk po i bindeni Allahu edhe nuk i bindeni pra profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, kjo është pika e parë. Basi të kesh marru me pikën e parë, që ti i bindesh profetit alayhi salatu wassalam, ti e dëgjove diçka se është prej profetit sallallahu alayhi wasallam. Ai i cili e don të dërgumin Allahut, por edhe ato gjëra që janë pëlqyra, po neve po themi për obligime, të cilat ty të bëjnë të urryer tek Allahu nëse nuk i vepron. Ne po themi për ndalesat të cilat ti merresh në përgjegjësi dhe hyn në mëkat, ngarkohesh me gjunat më madh nëse ti i vepron ato gjëra. Atëherë, nëse e ke marru pikën e parë vllajin, dije se jenë rrugën e mirë edhe jenë rrugën e drejtë. Më kujtohet një thënje e bukur e dietarit të njohur i cili është nga trojet shqiptare, Muhammed Nasiruddin el-Albani, Zoti mëshiroft. Çfarë thotë? Thotë, neve thotë që jemi në rrugën e profetit alayhi salatu wassalam,
Nuk është se themi, nuk është se themi që neve do arrim pra, në rrugën e Allahut, ne nuk është se themi se do arrim deri në fund. Por ne i lutemi Allahut Xheleshanu që të ndesim këtë rrugë, në rrugën e Allahut edhe në rrugën e profetit alayhi salatu wasalam. Pra, unë po të them vaji, nëse kemi bërë të parë, atëherë jemi në rrugën e profetit alayhi salatu wasalam dhe jemi prej dashurve të tij me lejen e Allahut Xheleshanu. Kjo është shenjë që ti e shoh profetin sallallahu alaihi wasalam. Shenja e dytë. Shenja e dytë është që ai i cili e don profetin alayhi salatu wasalam nuk e ndan salavatin. Nuk e ndan salavatin mbi e shpesh salavat për Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Ka momente që salavati për profetin është vaxhib dhe ka momente që është i pëlqyer. Prej momenteve që salavati është vaxhib është salavati në teshehud, pra kur jemi në namaz në teshehudin e parë, në mendimin më të saktë, gjithashtu në teshehudin e dytë është i detyruar, pra në uljen e dytë në namaz. Gjithashtu është në momentin që përmendet emri i profetit alayhisalatu wassalam, e kemi detyrë. Gjithashtu edhe kur thëritet ezanin pas ezanit, është mirë edhe është e pëlqyeshme që të bëhet duaja dhe të bëhet salavat për profetin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, moment tjetër është gjatë hutbes, pra mundet që të tolerohet që njeriu ta bëjë salavatin për profetin sallallahu alaihi wasallam kur imami e përmend. Gjithashtu ka edhe në momente të tjera, pra plotësisht ka përmendur dietari i Islamit Ibn Qayyim al-Jauziyja 30 momente ku mund përmendet salavati për profetin sallallahu alaihi wasallam. Pse u dashka ose pse që i ka shenjë përmendja e profetit sallallahu alaihi wasallam me salavat? Ja po ta them. A keni vënë re juve kur na njohni të bënai në erë të madh? Kur dikush të qit nga i siklet, kur dikush ti ke i hallë dhe ai të kryj i hallë, të shpëton fëmijën për shembull nga i rrezik, me lejen e Allahut. Ose ty për shkak të shpëton nga një falimentim ose nga një hall i madh, të dha dorë, atëherë sa herë që do bëj muhabetin familjen tatë për këtë person, çfarë do thosh? Gjithmonë do bësh dua për të, do thosh subhanallahu, Zoti më mëshiroft filonin vallaj. Subhanallahu, i herë na ka pa edhe na ka ndihmuar shumë se kemi qenë duke marr fund. Pra gjithmonë ti do ta përmendësh atë sa herë që do bëj muhabetin, do përmendet emri i tij, do përmendesh për mirë dhe do bësh dua për të. Po mirë o vlezër, po mirë o vlezër. A nuk ka bën mirë Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam për ne? Ndërkohë që nëse neve kemi këtë udhëzim e kemi prej tij, nëse të gjithë bota, gjithë njerëzimi pa në një herë mëshirë prej Allahut në momentin e fundit e pa prej tij njeriu të madh Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, ishte ai që i hapi zemrat, i hapi mendjet, ishte ai që i ndriçoi shikimet edhe vizionet e njerëzve. Ishte Muhammed Mustafa e që i shpëtoi njerëzimin me lejen e Allahut edhe i çoi nga humbja për në shpëtim edhe nga xhehenemi ose nga dënimi, i çoi për në parajsën e Allahut me lejen e Allahut Xheleshanu, na tregoi rrugën edhe na çeli syt, na njofti me Zotin ton që nuk e njihshim. Ky ishte Muhammed Mustafa. E si mos neve mos dëbim salavat për këtë njeri të madh në momentin që përmendet, që në momentin që përmendet emri i tij ose cilësitë e tij ose personi i tij. Aq më tepër kur mëson se kur ti bie një herë salavat edhe për një herë dua për profetin sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelle xhelalu ta kthen ty me 10 fish. A keni parë ndonjëherë juve me ta kthyn Zoti me 10 fish? Bëj një gjë për dikë, Allahu ta kthen me 10 fish. Ka qenë Ubej ibn Ka'bi, Sayyidul Qurra, zotëria e gjithë kënduesve të Kuranit, një nga hafizat më të mëdhenj, nga njerëzit më të dashur profetit alayhi salatu wasalam, nga njerëzit më të dishëm. I vjen një ditë profetit alayhi salatu wasalam duke kuptuar hakun që kishte ndaj këtij njeriu të madh. Rrishin ato gjithë ditën me profetin sallallahu alaihi wasallam. Duke kuptuar hakun ndaj këtij njeriu të madh, i vjen një ditë dhe i thotë: "Ya Rasulullah, o i dërguar i Allahut, kem ej'alu laka min salati prej duas time. Sa të lej pjesë për ty, o i dërguar i Allahut?" Ham që ta bëjmë me kënaqësi edhe që besoj mund ta kem la hakun me ty ose të mirën që na ke bëj dërgumi Allahu si borxh që ndihet e prandana shpirtërore dhe morale. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Sa të dush, sa ta ndihesh, sa të dëshiroj shpirti dhe zemra." A ke menuar ndonjëherë ti që nga duaja jote, nga duaja jote kur je duke bërë duan stesh dhe profetit tallë, të bësh dua për profetin sallallahu alaihi wasallam, dërgosh salavat? A ke mendu?
A din ti se kur duaja shoqërohet me salavat prej profetit për profetin sallallahu alaihi wasallam, ajo dua pranohet më shpejt tek Allahu xhaleshanu, dhe kjo është një nga mënyrat që e bën më të pranueshme duan. A ke mësuar edhe këtë vllai? Atëherë kur ta fillosh duan, filloje me hamd, me falënderimin Allahut për gjithë mirat që ka dhënë, se na ka pa me të mira plot. Pastaj vazhdo parashtroje çështjet tatë dhe në fund mbyllë me salavatin për profetin alayhis salatu wassalam. Bëj dua që Zoti t'i japë atë begatin, t'i japë paqen, edhe bekimin e ta nderoj Allahu xhelle xhelalu, atë familjen e tij dhe shokët e tij. Se kjo do të ndihmojë dhe duan tatë që pranohet më shpejt edhe më shumë tek Allahu xhelle xhelalu. Atëherë, a ke bënë ndonjëherë mend sa do lesh prej duas tatë? 20%, 30%, gjysmë për gjysmë sa do lesh? Atëherë i thotë Ubej ibn Ka'bi, o i dërgumi Allahut, atëherë unë nga duaja ime po lej një të katërtën, çerekun e duas time po e bëj vetëm për ty. Sa herë që të bëj dua çerek duaje, e ke vetëm për ty, vetëm salavat. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, si dush të, e nëse shton, thot kjo është edhe më mirë për ty. Subhanallah. A kishte nevojë profeti alaihi sallallahu selam për duane Ubej ibn Ka'bit ose dikujt, i ka falë Allahut të gjithë mëkatet nga fillimi edhe deri në fund, po është duke i sqaruar diçka se kush është më e mira për te edhe për gjithë besimtarët. Po mirë, i thotë o i dërguari i Allahut, atëherë po bëj gjysmën e duas time po e lej për ty dhe gjysmën po e bëj për veten time. I thotë profeti alaihi sallallahu selam, si dush të, e nëse shton, thotë atëherë thotë edhe më mirë për ty. I thotë i dërgumi Allah, atëherë po e bëj gjithë duan time, thotë, s'po bëj fare për vete, po e bëj për ty. Atëherë i thotë profeti alayhi salatu wasalam, majë vllai im këtë dhe mos harro. I dhan thotë, atëherë thotë do të të falet mëkati, edhe do të plotësohet thotë dëshira ose lutja jote. Do të falet mëkati, edhe do të plotësohet ty ai insiketi që ti do ta largoj Allahu, ose ajo çështja që kemi ja parashtruar Allahut, Allahu do ta plotësojë. Ky është salavati për profetin alayhi salatu wasalam. A do bëjmë një herë neve salavat për profetin sallallahu alayhi wasalam? Sallallahu alayhi wasalam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Duhet bëron salavat. Ai i cili është besimtar i mirë nuk e largon salavatin. Ne nuk po themi tash që nëse nuk e kemi bënë neve deri sot, atëherë kemi qenë besimtar dobët. Neve jemi ulë me mësu, jemi ulë me kujtu njëri tjetrin, jemi ulë që përfitojmë nga njëri tjetri nga këto hadithe që lexojmë dhe nga këto fjalë dietare që neve i përmendim. Atëherë vllajim, kush janë momentet? E dim që është duaja e xhamisë përmendet salavati për profetin sallallahu alajhi. Edhe kur del nga xhamia përmendet salavati për profetin sallallahu alajhi. Është shahudin namaz. Është gjithashtu kur shef në një xhami bie salavat për profetin sallallahu alajhi. Kur hyet në treg ose kur hyet në dyqan bie salavat për profetin sallallahu alajhi. Kur hyet në shtëpi bie salavat për profetin sallallahu alajhi. Kur del nga shtëpia bie salavat. Gjithashtu përmendin dietarët e Islamit, edhe kur ke diçka që e harron për momentin, harron diçka. Provoje, për momentin ke imenim ose ke ide, do të më bëj diçka, tak ku harrove. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Bie salavat për profetin sallallahu alaihi wasallam, edhe ke për të pasë do ta hapi Allahu dhe do ta kujtojë atë që kisha harruar me lejen e Allahut xhaleshanu. Atëherë bie gjithashtu në momentin që ti ndihesh i varfër ose nevojtar. Bie salavat gjithashtu në momentin që ti fillon me kërku dijen ose kur ulet me zhlisën e dijes, çohen salavatet për profetin. Gjithashtu kur fillohet hutbja për imamin, kur mbarohen mësimet, bie salavati për profetin sallallahu alaihi wasallam, kur takohen të dashurit pra vëllezërit e dashur, kur ndahesh me vëllezërit e dashur, kur mëson hadithet e profetit alayhi salatu wasalam, kur përmendet i dërguami Allahu, gjithashtu kur përmenden sahabët e profetit alayhi salatu wasalam, gjithashtu në çdo veprim edhe në çdo moment mundesh me përmend profetin alayhi salatu wasalam me salavat vllajin. Pse? Sepse ai është njeriu që neve na përcolli udhëzimin edhe na hapi syt për tek Allahu xhelle xhelalu. Kush është e treta? E treta që tregon që ti je njeri që e don të dërgumin Allahu. Se do dalim neve çfarë njeri ka dashuria për profetin sallallahu alaihi wasallam me vllazëri. Atëherë është respekti edhe nderimi i figurës profetit alayhi salatu wasalam dhe gjithçka që ka të bëjë me figurën e profetit sallallahu alaihi wasalam. Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, çfarë bote? Sa i thotë në njëri, e keni hapi librat e historisë islame, i thotë ja khalife të Resulillah, o khalife i të dërgumit Allahu, prisi besimtarve që të ka caktu vetë i dërgumit Allahu, ju kujtote e profetit sallallahu alaihi wasallam, fillote ju mushin sytë me lotë dhe qafë.
Ebu Bekri kur hynte në hutbe, edhe përmente, kur ngjitej në hutbe edhe përmente profetin alayhi salatu wassalam, fillon të qatë, u mushin syt me lot, tregon pra që e dolte këtë njeri, edhe mbas vdekjes tij ai kujtohet me mall, e u mushin syt me lot për profetin alayhi salatu wassalam. Po Umeri, Umeri, radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Një ditë kish dalë Umeri, siç tregohet në librin e historive islame, kish dalë me falë namazin e xhumas. Ishte veshë rrobat e bardha dhe të bukura dhe të pastra. Te kalonte aty pari tek shtëpia e Abbasit xhaxhait profetit alayhi salatu wassalam, Abbasit radiallahu anhu, ishte një ulluk, ai thoni ulluk i cili kishte dalë nga ndërtesa. E duke kaluar me sa duket zot te shtëpisë Abbasit me familjen tij kishin thërë diçka. Pa dashje pikon një pikë gjak nga gjëja që kishin thërë, pra, nga pula apo nga diçka e tillë. Edhe i bien rroba Omerit radiallahu anhu, mërzitet shumë. Mundohet ta pastrojë, pastron, shko fal namazin. Më falni, mërzitet shumë, edhe me shkop e më njënon edhe e hedh atë ullukun. E hedh ullukun nga ndërtesa, dhe më thënë e hullë në tokë. Shkon të fali namazin edhe pyet bas namazin, bas gjumazin. I kujtë ishte ai ulluku që rodhi gjakë aty ku kalova. Qohet Abbasi, të gjaj i profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë, ishte jini, o Umer, o prisi besimtarve. I thot, subhanallah, thot, po mirë thot, nuk e ke menu thot që nga ju u lukë thot, mund të bine dhe pisliqës si që mranë mu thot, pra ndaj unë e hoqa thot. Abbas i qaj thot, a Umer thot, ti mirë bërë që e hoqa thot me kuptimin që mendove drejt për momentin, po për Zotin thot, atë u lukë thot, as kush nuk e ka vonë përveç se dorës profetit alayhi salatu wassalam. E ka vonë veti dërkumi Allahu sallallahu alaihi wasallam dorën e vet. A kuptoni çfarë ndodhi për Omerin? A kuptoni çfarë ndodhi për Omerin? Ai pa e ditë kishte hënë diçka që e kishte vënë dora e bekuar me profetin alayhi salatu wassalam. Megjithëse në parim ju duktë si diçka e drejtë, nuk e ditë si ishte historia e atij sendi që hoqi me aq ngul mos e me mërzi. Atëherë i thotë aty siç ishte, i thotë wallahi, i thotë pasha Allahu, thotë nuk ka për ta vonë atë ulluk vetëm se dora jote që i xhaxhai i profetit alayhi salatu wassalam, dhe nuk ke për ta vonë vetëm se sipër shpinës time, sipër shpinës Omerit që e hoqi thot pa drejtësisht thot ose hoqi thot pa dijeni nga aty ku ishte. Pse e boni këtë gjë? E boni pra nga dashuria dhe nga respekti që kishte për profetin alayhi salatu wassalam, për çfarë mund ta bëte tjetër Omeri radiallahu anhu. Ne kemi thënë gjithashtu e kemi përmendur edhe historinë e Saidit bin Musayyib, i cili ishte smur në smundjen e vdekjes, e pyesin për hadithën dhe nuk fliste, derisa i thot atyre njerëzve të thotë ngrini, pak ngrini, i thonë një shok ku arena, Allah i lavunë në siklet me të ngrejtë, sepse është shumë vështirë t'i e smur, i e shumë i dobët fizikisht edhe i rëmë, i thotë vallah, i thotë nuk mundëm, thotë me përmen hadithin e profetit alayhi salatu wassalam, dhe unë jam shtri, i thotë pa pikën e respektit, Zoti na ruaj, shembujt janë shumë. E katërt ta vlezër të nderuar që neve dalim tek pika e fundit me lejen e Allahut xhaleshanu. Duhet që fjalën e profetit alayhi salatu wassalam ta kemi përpara fjalës të gjithë njerëzve të tjerë, kushdo qofshin ato. Edhe njerëzit më të nderuar, atë që e ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, nëse dikush e kundërshton, mos merr fjalën atij që e kundërshton, por merr fjalën e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kushdo qoftë ai, edhe njeriu jot më i afërt, edhe njeriu jot më i dashur, edhe njeriu më i dishëm, nëse vjen në kundërshtim me profetin alayhi salatu wassalam, kjo tregon që ti e don profetin alayhi salatu wassalam. Ka ndodhur në një rast se Abdullah ibn Omeri ka transmetuar një hadith që thotë la tamna'u ima Allahi mesajit Allah. Mos i ndaloni robreshat e Allahut nëse duhet të falen në xhamit e Allahut. Pra nëse gruaja, ne e dim që namazi më i pëlqyer i femrës është në shtëpinë e saj. Siç për meshkujt është namazi më i pëlqyer në xhami dhe ka më shumë gratë, namazi për femrat është më i pëlqyer në shtëpi dhe ka më shumë gratë. Megjithatë, neve feja jonë e pastër, profeti sallallahu alaihi wasallam neve na mëson edhe na thot, nëse një femër don që të falet në xhami brenda kushteve dhe brenda atyre sjelljeve dhe normave islame, atëherë ajo mund të falet, nuk mundet dikush që ta ndalojë atë që të shkojë të falë namazin në xhami dhe të vijë pra në shtëpinë e saj nëse xhamia është pranë aq më tepër. Atëherë i biri Abdullah ibn Omer çfarë thot? Wallahi thot, do t'i ndalojmë thot gratë tona
që mos shkojnë në xhami sepse ato do bëjnë fitne, do bëjnë kshu, do bëjnë ashtu vallahi derisa ne vetë jemi të qetë nga kjo anë. Babai i Abdullah ibn Umair çai thot. Edhe unë thot vallahi thot pasha Allah unë thot s'kam përtoj me gojë thot derisa ti të ndrosh menim. E për i kodi gjatë i ka marrë hatër fëmijës vet sepse doli publikisht me kundërshtu një hadith të profetit alayhi salatu wassalam. Vëllezër të nderuar, dija, thonë dietarët e Islamit duhet bazohet në argumente. Dhe argumentet duhet që të jenë sakta, edhe të kuptohen ashtu siç kanë kuptuar sahabët dhe siç kanë kuptuar dietarët e Islamit. Për shembull, Sheikhu i Islamit Ibn Taymija çfarë thotë? Thotë, i takon nxënësit dijes ose besimtarit, që nëse i jepet një argument fetar prej profetit alayhi salatu wassalam ose prej Allahut xhaleshanu në mënyrë më parsorë akoma, edhe ai bindet që ky hadith është i saktë. Edhe bindet që fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam është transmetuar ashtu siç duhet nga goja e tij, pra është hadith i saktë, edhe i zëvend zemrën e tij, atëherë nuk duhet marrë për parasysh as i fjalë tjetër për para fjalës profetit alaihi salatu wasallam. Çka ka ndodhur me Abdullah ibn Abbasin që ta mbylli me lejnë Allahu xhaleshanu? Çka ka ndodhur? Ka ndodhur një gjë shumë interesante. Është një fjalë të cilën e përmend Sheikhul Islam Ibnul Qayyim al-Jauziyja, gjithashtu në Zadul Ma'ad, pra librin e tij Zadul Ma'ad, gjithashtu e përmend edhe një dietar i madh i kohëve më të vonshme, pra që është Muhammad ibn Abdul Wahhab në librin Kitabut Tauhid Habe dhe Shifa. Edhe thotë, tema, kush është tema kapitulli? Nuk duhet që të ndiqet ose të bindesh dietarëve ose prizë në atë gjë e cila e ka ndalu Allahu dhe ato e lejojnë, ose e ka leju Allahu dhe ato e ndalojnë, për ndryshe ti je duke i adhuru ato si Zotër përveç Allahut. Qëfar thot edhe përmend si argument, thënjë në Abdullah ibn Abbasit, Subhanallah, thot Abdullah ibn Abbasit, pritët që të zbresin gur prej qelit, pritët që të zbresin gur prej qelit, pse? Sepse unë ju them juve ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, kjo është për besimtarët, pra themi neve për ato që e thon profetin, edhe nderojnë profetin. Ne unë ju them juve ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, ndërsa ju më thoni mua ka thënë Abu Bekri, ka thënë Omeri. Pra kush është Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe kush është Omeri radhiyallahu anhu përpara Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. E kur nuk merret në llogari thënia e Abu Bekrit dhe thënia e Omerit përpara hadithit profetit alayhi salatu wassalam, nëse do të biten kundërshtim, atëherë vllajin ç'a mund të thosh për thënien e tjerëve. Nëse hadithi është i qartë, nëse feja për argumenti fetar është i qartë edhe i saktë, atëherë thënien e tjerëve vllajin do të ishte pra çështja që ti je duke adhuruar një dietar ose je duke adhuruar dikë tjetër përveç Allahut, edhe je duke ndjek dikë tjetër përveç profetit alayhi salatu wassalam. Neve vëllezër të nderuar që ta mbyllim kapitullin ton, pra temën tonë sonte. Desha të përmend një fakt shumë të madh. Gjëja e parë që bëri profeti alayhi salatu wassalam kur u vendos në Medinë ishin dy gjëra, dy themele bazë. E para, ndërtoi xhamin institucionin që mbledh jep karikimin edhe jep ushqimin shpirtëror dhe jep udhëzimin, nga aty domethënë buron mirësia, edhe e dyta vllazëroi midis muslimanëve. Vllazëroi midis muslimanëve. Mjafton ky si mesazh për rëndësinë që ka vëllazëria dhe dashuria që duhet kemi ne për njëri tjetrin. Sa më shumë ta dëm profetin alayhi salatu wassalam, aq më shumë do t'i dëm besimtarët edhe muslimanët. Nëse neve nuk i dëm muslimanët dhe nuk i dëm besimtarët, dijeni se dashuria për profetin alayhi salatu wassalam është e dobët në zemrat tona. Elus Allahu që neshamut me falje dhe të mëshiroj, wa sallallahu ala sayyidina Muhammed, Zoti ju nderoj dhe Zoti ju shpërblet për gjithë mirat. Faleminderit shumë për respektin dhe për dëgjimin. Zoti ju shpërblet për gjithë mirat këtë jetë dhe jetën tjetër. Amin. Allahu